Në 21 qeshor kam britur civilizimin. Do ta ruajm civilizimin. Shikoni dekriminalizimin, kush se ka. Do ta ruajm civilizimin, do flasim me radhë. Do ta ruajm civilizimin në Tiranë me çdo kusht. Me çdo kusht. Do ta ruajm civilizimin në Tiranë me çdo kusht. Insistoj që Tirana do i mbetet qytetarëve. As dhun, as fjalë të pista, as fjalë dyra, as zaptus, as të fortë të partisë. Asnjë. Në Tiranë do imponojmë edukat. Edukat qytetare me çdo kusht. Në Tiranë edukat qytetare me çdo kusht. Vetëm civilizimi u shpëton. Kur civilizoheni, të distancoheni nga barbaria, atëherë keni shans. Zoti kryetari bashkisë. Po nuk keni shans të mbroni ata që zafton Tiranë. Urdhra Kreshnik. Respektoni. Me edukat, me edukat, me qetësi. Me mirësjellje. Me mirësjellje, kush vjen në Tiranë do respektoj rregullat e qytetit. Dhe rregullat do t'i bëjmë edhe më të fortë për sjelljet e pajishme. Rregullat e Tiranës do t'i bëjmë sipas votave do përgjigjemi. Sipas votave. Eja kandido me gjithë presidentin herën tjetër dhe e shohim si del. Po presidenti ja vuri shumë të lirë çmimin vetes, 100 lekë. E kishte shumë të lirë nderin, ajo që përballon gjykat, po puna është si do përballoni publikun që vazhdoni dhe pengoni çdo punë Tiranës. Po përdorni çdo mjet për të penguar qytetin e Tiranës. E keni të kotë. Asnjë stërkëmsh, asnjë pengesë, asnjë bllokim. Distanconi nga diga dhe ju vjeni komerdare shpëtimi. Rrini ke diga, do shkoni bashkë me digën. Dhe kjo është këshilla ime falas për gjithë grupin. Tani, keni opinione çfarë do bëjmë me zaptimit, po mos më thoni që është argument që të vazhdojmë të lëmë çimit partisë, nuk ja lëmë parkingjet. Nuk ja lëmë çimit parkingjet, ke liqeni, pik maroj. Nuk ja lëmë militantëve të partisë dhe kryetarëve të partisë tuaj zaptimin e pronës publike. Më mirë ato lek i bëj gjelbrim, i bëj pastrim, i bëj investime në Tiranë, se sa të shëndosh gushën e partisë tuaj. Nuk e bëj këtë. Në qytetin e Tiranës asnjë lek nga zaptimin. Gushën e një partie që shqeu qytetin nuk e frymë. Harrojeni, nuk është e panegocueshme. Është e pa negociueshme. Më thoni negociojm çfarë doni, por nuk negocioj. Nuk negocioj lënien e hapësirës zakonore. E jani me një ofertë, më thoni çfarë kërkoni. Bëjeni me qetësi, bëjeni ulur se dukeni shëmtuar ashtu. Dukeni agresiv dhe njerëzit tmerrojnë që ndonjë ditë mund t'theni unë pushtet. Nga mimika dukeni sikur do vini ta shqyeni edhe herë qytetin. Këtë vit faturën e vandalizimit, e kishit shumë të lartë. Qyteti ka paguar një faturë shumë të lartë vandalizimi. Pusetat që vodhët, temët që thyet, plakat që morët me vete nga çdo protest, grafiti që bët, zifti që hodhët, la një shije skandaloze në Tiranë. Jeni me faturë të lartë. Uleni faturën e qytetit, që tjetë një faturë e përbalushme, dhe pastaj më thoni që propozime shkeni si bëhet tjera. Lutem shumë, si e kishe, që problemi ke? Zhurmues. Që problemi kishe? Ke dalë nga tema. Falem derit. Cila është tema? Falem derit. Refreni opozitër sot. E dija që zdo vononde dhe simpatia ju është. Atëre, zotit Alipi. Më falë, të shpjegoj diçka. Se edhe armiku njeri unë e punës e duar roket. Në këtë bashkë ka një 5.000 veta që punojnë 7 ditë. Që që duar nuk ilja juaj është e vonuar, po të regonë që edhe armiku t'i pëlqen puna. Se në fund ditës edhe kundështari përfiton nga puna e mirë. Dhe do sigurohem që si që po bëjnë laprak, që në fakt investimet më të mdhaja nga 24 zonat i ka e vetë mja zonë që fituat, të sigurohem që jo vetëm nuk diskriminohen, po trajtohen me respekt madh edhe në financime, sidomos ata që mendojnë ndryshe nga ne. Dhe të falenderoj që më në fund e vlerësove punën, se si thonë edhe kundështarët i bën mirë punën. Ju lutem zoti Dalipi, kam kërkuar që më erët fjalën për procedurë, kam mundsi ju lutem. Po për procedurë ta japun. A mund të bëjmë 5 minuta fushën? Mund të ndërryjmë për diçka? Ka mundsi? Po e kam kërkuar dhe më erët. 30 sekonda. Mund të ndërryjmë 30 sekonda. Zoti kryetar, ne kërkojmë 5 minuta pushim. Po, do t'ja uja pushim. Zoti Holli, të them diçka, përpara se të ngriheni në këmbë, është e drejta juaj të bëni çdo lloj. Ja u kam thënë disa herë sot. Hapni rregulloren përpara çdo reagimi. Po, regulloria thot, ka mundësi ta themun, pastaj do ta mbyll, vazhdoni ju.
Pika 5 thot, kryetari dhe zëvendës kryetarët e bashkisë, dakord, mund të marrin fjallën për diskutim sa erë që e kërkojnë. Kjo është në regulore për sa... Jo duke të prejtë fjallën me fjallën. Jo duke përdojnë fjallën. Zoti, zoti, mund të shprejmë dhe një u dëgjova ju. A mund të shprejmë? Po, zoti, zonja, do të bëni dhe pushimin tuaj, por, më lejoni edhe për procedurë dhe për etikë. Është e papranueshme. Është e papranueshme që në çdo diskutim që flet një përfaqësues i komisionit, flet një këshilltar, të ndërhyjë kryetari i bashkisë, sepse, po do ta merrni, mo do ta merrni, mos u mërzisni, sepse nuk ka as sens nga rregulloria, as sens nga legjislacioni dhe asgjë tjetër. Për më keq, për më tepër, vim këtu dhe pretendojmë për etikë. Vim të pretendojmë për qytetari, vim të pretendojmë për të shkëputur nga politikat, me kërkesën e vetë zotri, si sa po foli tashmë, prej më shumë se 20 minutash, dhe gjëja e parë dhe fundit që nuk ndodh, është respekti, etika dhe qytetaria. Dhe për fat keq, jam i detyruar të pohoj, se qytetaria, etika, respektimi i ligjit dhe zoti Veliaj nuk kanë lidhje fare me njëri tjetrin. Duke akuzuar këtu në mënyrën më të pacif, duke akuzuar këtu njerëzit që bëjnë punën e tyre, na tregon votat, vota kemi dhe ne. Dhe në rast se ne na qenë kemi minorant, atëre na linë dyherë më shumë e drejta të respektohemi dhe të dëgjohemi në këtë salë. Por në rast se këtu do të vijet paturpsisht, pacipsisht, të rëmbehet, monopolizohet mikrofoni, me karigen që i është dhënë, duke fyer këshilltarët dhe çfarë përfaqësojnë këta këshilltarë, kjo është përtej turpit. Dhe në rast se ju do të prisni që ne të kryenim ndonjë veprim tjetër, sigurisht që ta haroni, se jemi parti që kemi edhe civilizimin, kemi dhe etikën, kemi dhe qytetarinë. Dhe i vetmi njerëz që po shyhen këtu bashkin prej 10 muajsh e zoti Veliaj, po e shyhen dhe po e privatizon, po e jap klientëve të tij, këta Ivani, klientëve të ditë stacionit treni duke hedhur banorët në rrugë, duke i lënë pas trehim, duke mos ju dhënë shpërblimin e merituar, duke mos ju dhënë kujdesin e përkushtuar dhe përkushtimin që pretendon. Ashtu njeriu i cili ka hedhur me tonelada beton në mënyrë të paligjshme, barbari dhe vandali i qytetit Tiranës dhe na jep këtu leksione për etikën, na tregon dhe kush ka ardhur në Tiranë në radh të parë të gjej origjinën e vet dhe pastaj kërkon origjinën e tjerëve.